Kjo është aq shumë lek sa me ble qiell gërvishtse. Sa sa katë? 200 katë. $1. Na ka një $1 i fund. Ku me harxhu kët më? Çog. Çella mia. Mota. Ja unë zot e kanalit, o. U, për të. Besoj se e shihni, ka ardhur dikush në video që kishit shumë kohë pa e parë. Dhe ai është Artioli. Ishte timur po. Ke 2 muaj pa ardhur në video. Ka era kështu, ka qenë e shtrydh. Nuk e di pse s'ka ardhur ai, thjesht i përton të bëjta me ardhur në video. Nuk është se jemi zënë apo po ta di un, thjesht ka përtu me ardhur dhe tani është duke flet në gjumë me sy hapur. Na na na. Ça do bëjmë sot? Ora shpjegoj atë gjithë se ç'a do bëjmë sot. Do bëjmë video. Ç'a do bëjmë sot në video, mur burr thosh? Shemaj men, maj për qik skenarin. E keni mendu në ajer, si kur t'kishit lek pa fund, si për shumë Bill Gates, Elon Musk. Opion e zemër, opion e mo. Si i hargjojnë ata leket e tyre? Mu dhe blia... Arbit. Sot të kjo faqe që për e shifni, kena me i hargju tër pasurin që ka Bill Gates ka. Kena tër pasurin e Bill Gates në duar dhe si do e hargjojmë, thoni jo. Plak, kur ke ka shlek, që zblej kompjuter tjetër. Okej, që se do e pashtiko video, t'jem unë për dit, bëj video me këtë palën tu, boni like dhe subscribe. Boni follow në Instagram e kam rëmin. Boni 7000 like t'je lejmë targat Artioli dhe shi, këshu, le të vazhdoj me video. Sa dolar janë të më nënë? 100 miliard? Sa shumë 0, 10, 0, 12 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Shri sa lek i bin? What the fuck, si numërat ki numërit? Oke, si nimi është mi argju tër lek Bill Gates-it me lënë borgë edhe të dyqani afër shtëpisë. Big Mac, kemi... Dhe shu sandwich, jo shu burger. Hamburger. Me dy shtresa. Sa të sot do blej më plak? Që nga mirë me këtë shmimë më plak, shri sa është? Unë theme, jepi, baj, vesh baj, baj, baj. Baj, o plak, na dalin për një muaj. Ja, 30, 30. 30 këshu e? E, se gjo s'ka do një ditë. Po pra, morëm 30 për një avun e reni i sakatojmë. Të s'kemi që du. Shapë ka kemi plot. Coca-Cola pek. Të s'ka do një për një i vitë që shenja 100 copë. Ka 100 copë Coca-Cola se na duen dhe për si da mu e reni. Që i këtë lekta. Që i ka një, këtë disështu i plas fare. Nuk na duen movie ticket, buk, ty të duen, libra ty të duen. Të duen ty se ti studion të rdi. Se bishka ka, Quna dhe Gosa lexoni sa më shumë se libri është dje. Video lojra, video lojra. Edhe po të kisha ka shumë lek, nuk është se do i blia video lojra. Prap me krek do i blia. Jo, jo, farë. Amazon, Netflix! Një vit me Netflix. Ajde. 10 vite. Jo, Air Jordan. Atlete Air Jordans. Jo, se 10 palë mërë burë, kush dhe i veshë 10 palë? Se ata ta epin me numin e komës të ty mas i viti 30 të burë. Po na e vetë të ndryshme. Vari leshte për për. Air Podsa, asë një. Po, duni. Po t'i s'ke iPhone. Lidh me... Fërbethelin. Gaming console, që se dhe ishte PlayStation 5-a? PlayStation 5, 2 copë, aq i du. Drona! Jo, unë them 10 copë, nëjse. O plaka, disa video super bon me këto drona. Ni, jo, 2, ni për rezervë, se dhe shkullon. Ni, po marim 2. iPhone-a, asë një rëtë të shpisë. Ni, asë një. Mace, sa copë mace? Asë një, asë një. Së përqin mace? Jo, asë një. Së mërë së përqin mace? Asë një. Së mërë së përqin mace? Ni qen? Po. Oke, qa është kjo? Qka le të tjetër? What the fuck? Sa kuaj do, se kemi vënd blot në shpi. E majmë një për shkrevatit, ha? What, qa është kjo? Uuuu! Po s'ke në kuta maj bajt më një. Ska problemu burë, maj aty në guzhin. Diamond ring! Ty! Oke. Unaz me diamant. Prit, 10 gisht ome, 10 gisht ati 20 cop. 20 cop, okej. Edhe kom, 2. Sa dhe të, ja. Uuuu. 2. Po s'ke ku gjithë parkim t'i rënë.
Rolex, 15,000 dolar. De. I thonë dhe të 16,000 lek. Jo, e më tërpara grohën i qinë. Oke, jena të ble Rolexa dhe i shesim prap. Po thjesht po argjim lek të Bill Gatesit. Tesla! Tesla! Oh, shit! 10 sot, do hap i kompani, shes makina. 100 sot. Në ndëshër, jemi nga Tesla do e bëj Tesli. Që mos bjerë në sujtë. Ferrari 2, një unë ti. Do marim disa Ferrari që ti bëjmë disin noise-it. Veç noise-it ka Ferrari, ja unë do blej. Do blej të jusa shpia mërë. 10! Një unë ti, një e kalli. 10 shpi, kena marim nga këtë shpi dhe mdoja. O tani, me qenë se kemi të këtë shpi, po marim dhe... 10 kalli. Po marim dhe 20 kuaj. Kuaj se i kemi blen nga i shpisë. Gold bar. Plaka Ari, what the fuck. 700,000 dolar copa, bërë. Sa do blejmë? 100 copë. 100 copë, ooo. 100 milioni, o koma se ka levizë. 100 vëqik. Kena ble 20 pikat McDonald's dhe më thënë 20 ambjente. Asa janë tërë Amerikën. Shit. Super Bowl LED. Janë shtu reklamat e një sportit famë shumë në Amerikë. Në vërte? Po, se... Ju, janë ato që vendosën. Mirë, ne po bëjmë reklama Lazi TV në gjithë Amerikën. Jo, 2, 1, 1, 1. Jo, të lale, jo, unë do blej 3 copë, se duhet një për kalin. 2, 3, edhe një për kalin. A di me i dhëndi? Mansion. What the fuck? 10! O plak, me jetu këtu mërë burhum, nuk di nga dhe. 10! Se di unë pëse 10! O lale, shkof le gjumë aty, nuk di daljen pasaj. Okej, bleva 20 copë shumë. Po, vik, jo, asë një, se kush i bë. Të bësh i film, o plak. Kush i bë, lale, shprat. Bo filmin e Lazet TV-s. Kjo avioni. Avioni. 25, 100 copë, 100 copë, 100 copë. 100 si këta. Kemi edhe dogra dhe që. O plak, po kjo veç një është. Po, s'ka kopjet tjera. Vlaj, veç një është mërë. E pra, s'ka kopjet... Si, veç një është. Po, veç një është pikturur, si. E pra, po s'ka kopjet tjera. Kjo shitet 780 milion dolar. Paf. Oh, shit, ashe. Nuk t'le me ble mo, mire kishim me. Po, e boj, lingra ashtu, avion ashtu. Ska nërë 100 sopë të rëbë. Kjo gërvisht se. 100 të bësh. Aviona? Po. Të blim më burë shkalifën. O nona, me ble, të kesh ashtë shumë lekë sa me ble qedë gërvisht se. Sa katët? 200 katët. E se hargjumë tëra lekë më burë, shi si ikën lekë. Okej, blim vetëm 20. O, tragjet. Tragjet super i malë. Titaniku më nona. Sa co? Izet. Këtu thot që mundemi me ble një skuadër basketbolli. Të basketbollit unë të ble 20 sop në kokë. Më gjeno së kemi lek me ble. Shesim disa këshu edhe do ble 20 sop këshu. Ble në qashtu. Shëtë të shi ble në qashtu. Sa lek kemi? Okej. Do blim ca shapka, për se na duhen shapkat. Do blim ca libra, se duhet ledzojmë super shumë. Netflixa kena ble, kjo se di qa është, ca lojra, jo, se prap lojra të blim me krak. Iz 27 dolarët e funit, nona. Blej pak u Coca-Cola. O plak, për nuk argjohen tëra. What the fuck? Një dolarë. Në ka një një dolarë i fundit. Ku me argju këtë më? Bill Gatesi sot nuk ka qa hap. Quna dhe gota shpesit të këtë përqy këtë videon. Qëfë si ka përqy, bërë një samë shumë like, samë shumë subscribe. Do me të fërë të nëjgjë? I thash. Shihemi. Video tjetër.